Unë jam për një rrafshim të mirë të sistemit, ose më mirë, kjo protestë duhet kishte mbledhur të gjithë grupet e interesit, të ngrinte të vinte gishtin mbi gjithë plagët dhe pikat dhe problemet që shoqëria ka. Ka tendenca për ta kontaminuar nga format më të ndryshme këtë protestë të paprecedent në Shqipëri, e cila në fakt rrëzoi një teori apo tezë të kryeministrit Rama, i cili tha që populli nuk ngrihet, ja që populli ngrihet. Kjo punë për çfarë po bëhet, që një, një dikush tjetër të vijë t'i zë vendin Ramës, t'i indikal, të kalërojë mbi të gjitha probleme që ne kemi. Ku është një sistem i cili thotë, hajde ta bëjmë Shqipërinë, t'i bëjmë resortet, t'i bëjmë kullat me lekët e drogës dhe të huar politikani që është në Aruba. Distanca i gjatë i shkurtër, disa kandidatë. Personat që u morën me drejtësi, Fakti i konstatuar nga Strasburgu, nuk kanë plotësuar kriteret për të qenë në atë vend pune. Edhe reforma në drejtësi, që tha prokurori, për mua ai nuk e thotë, po e them unë, për mua ka qenë e dështuar. A ke parë një pankartë ku shkruhej 200.000 dosje në sirtar Sepse me sa me sa di unë, jo, nuk kam parë vetë, por me sa di unë, edhe shqiptarët i besojnë kësaj drejtësisë. Ndaj dhe unë them që kjo kjo protestë është fijet e kësaj proteste janë të Por është drejtuar protesta, është e kapur, është e kapur. Ka punonjës të administratës, jo të ministrive, jo të institucioneve të varësisë së kryeministrisë, që të dalin, nuk di, po di që në institucione të tjera, që nuk kanë një varësi drejtpërdrejt, mos të jap shifër, po paktën gjysma e punonjësve dalin në shesh protestës. Në protestë për shembull askush nuk proteston për gjithë target grupin e mediatik ose të gazetarëve. Tek media që kapet, tek gazetari që nuk u thot fjalën e tij të fortë sepse është pak i ndrydhur.